është qmendori, turp dhe dëshmi e paftësi së bashkimit e Europian, mos liberalizimi i vizave për shtetët e Kosovës dhe mos hapja e negociatave për antarësimin e Shqipëris dhe Macedonisë e Verit në bashkimin e Europian. Këto en, mi dasho, e në miqë të dasho fjalët e Kryeminisit të Shqipëris Edi Rama në Bruxelles dhe t'ju them të drejten, si rallë kërë edhe unë jam tërsisht dakort me fjalët e kryeministit Rama. Sepse, Kosova, ka her i ka plëcuar kushtet për liberalizimin e vizave. Këtë nuk e themve të mund, por e thonë të gjithë politikanët serios, duke përfshirë këtu e edhe kancelarin Gjerman Olaf Scholz. Disa forca politike në Kosovë me siguri që e kanë penguar vetë këtë proces në të kaluarën është fjala, por sot nuk ka shkak, as të shmi, as arsyje serioze për mos liberalizimin e vizave për shtetasit e Kosovës, dhe për mbajtjen e një populli 2 milionësh të izoluar. Por disa politikanë dhe disa vende të Bashkimit Evropian, në radhë të parë Franca dhe Holanda, por edhe vendet që nuk e kanë njohur Kosovën, si Spanja, Greqia, Rumania, Çipro dhe Slovakia, ende po e mbajnë peng Kosovën dhe shtetet e Kosovës për qëllime të veta politike. E si pas tisa borimeve të informuara mirë, me të cilat kam biseduar edhe unë, si që thuhet në gazetari, ma dje edhe vetë ndërmjetësit në dialogun mes Kosovës dhe Serbis, kanë gisht, si që thuhet, në këtë paturpsi për mos liberalizimin e vizave, sepse po duan që liberalizimin e vizave ta përndorin base si një loj dhurate për lëshimet eventuale të palës Kosovare në dialog me Serbi. Se si do qoftë, shtetësit e Kosovës nuk e morën asë në këtë samit liberalizimin e vizave të cilin e kemi shpresuar të gjithë pavarësisht se Parlamenti Europian, por edhe Bundestagu i Gjerman, kanë kërkuar liberalizimin, pavarësisht faktit që Kosova i ka plocuar pra të gjitha kushtet ka herë, ka plocuar ma dje edhe më shumë kushtet se vendet e tjera, dhe pavarësisht faktit që shtetasit e Kosovës jenë dërpopuit më të integruar në vendet ku jetojt si margjimtar. Ndërsa pa aftësia e veprimit të bashkimit e Europianu pa shumë qartë edhe kësaj e radhe, në qështjen e mos hapjes së negociatave me Shqiprin dhe Macedonin e Veriut për antarësim në bashkimin e Europian. Së pari, së që dim, ishte Greqia jo që blokon të procesin e hapjes së negociatave të këtyre vende. Macedonia aso u detyrua të dënëroj emrin e vetë me shpresë se si ky proces do të shkojë përpara. Ndërsa tani paraqitet Bullgaria, e cila po kushtzon këtë proces duke mos e njohur madje edhe vetë përkatësinë e popullit të dhe në këtë mënyrë po mban peng jo vetëm Maqedoninë e Veriut, por edhe Shqipërinë, e cila nuk ka kurfar problemi serioz që e pengon seriozisht pra hapjen e negociatave për antarësim në Bashkimin Europian. E çfarë po bën BE-ja? Asgjë. Ursula von der Leyen, Michel, Scholz e Macron janë të pafuqishëm këtu, sepse vendimet në Bashkimin Europian merren me unanimitet. Pra, të gjitha vendet anëtare duhet të japin dritën jeshile për të filluar ky proces. Është definitivisht mirë me të dashur që Ukrainës dhe Moldavis i jepet tani statusi i kandidatit për antarësim në Bashkimin Evropian. Por edhe këtu mund të shtrohet pyetja. A nuk ka mundur të bëhet kjo edhe më herët? A nuk ka mundur edhe më parë të pranohet për shembull Ukraina në NATO? dhe ndoshta të evitohet kjo luftë të mërshme, kjo agresionit mërshme i Rusis që pëndodhë atje, E të mos se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë pjesë e natës, s Por prapse prap gjendet një Bullgari që i pengon ato dhe atë në një moment tepër të rrezikshëm për Ballkanin Perëndimor. Në Ballkan kemi një vend të cilin nuk mund t'i besohet sepse është armatosur shumë kohë të fundit dhe është mike shumë e ngushtë Putin e Putinit dhe Rusisë, ajo është natyrisht Serbia. Ndërsa Rusia, Kina dhe disa fuqi të tjera nuk janë të interesuara për stabilitet dhe paqen në këtë rajon. Shqipëris, Macedonisë Verit dhe Kosovës i mbetet tani të presin lajme të mira në samitin tjetër në dhjetor të këti viti. Kancelari Scholz dhe Bundestagu Gjerman thonë se ata do të vazhdojnë të mbështesin këto vende. Mon të ndodhë që ndoshta të gjendet në një zgjidhje edhe më herët për Macedoninë e Verit. Por, Bundestagu ka kërkuar madje edhe shtimin e angazhimit të qeverisë dhe diplomacisë Gjermane që Kosova të njihet edhe nga pesë ende të mbetura në Bashkimin Evropian që nuk e kanë njohur ende, pra Spanja, Rumania, Greqia, Çipri dhe Slovakia. Ka kërkuar që të ndihmoj Kosovën jo vetëm për liberalizimin e vizave, por edhe për antarësim në organizata të tjera ndër ndërkombëtare, duke përfshirë këtu në radhë të parë Këshillin e Evropës, por edhe NATO. Por siç po shihet Gjithmonë gjendet ndonjë Macron, ndonjë Greqi apo Bullgari, ndonjë Hungari e Holandë, apo ndonjë burokrat në Bruksel, të cili t'i bën zgjidhja e shpejtë e problemeve dhe ka kalkulimet e veta politike. E kjo me siguri që nuk është në interesin e stabilitetit dhe paqes jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, por edhe në Bashkimin Evropian. Gjermania e ka kërkuar dhe e ka kuptuar këtë. Mbit pra të shihet se a do të kuptojnë edhe të tjerë. Vetëm të shpresojmë shumë që të mos bëhet e epruvë.